Ju la kontrollojnë çik ku Një, dy, tre, një, dy, tre. Një, dy, tre, katër. Partia Demokratike dënon me termat më të ashpër deklaratat e kryeministrit Edi Rama të realizuara gjatë konferencës të zhvilluar sot në Ohër si pjesë e nismës Ballkani i Hapur. Duke mos njohur dhe banalizuar me tallje dhe nënqeshje, gjenocidin dhe masakrat ndaj qindra e mijëra boshnjakëve, kroatëve, malazezëve e vëllezërve tanë në Kosovë, viktima të spastrimit etnik serb, Edi Rama dëshmon një mungesë respekti jashtë çdo imagjinate ndaj të shkuarës tragjike të Ballkanit. Mohimi i gjenocidit dënohet me ligj ndërkombëtar. Edi Rama, me këto deklarata imorale, i bashkohet dyshes Vučić Dodi dhe bëhet pjesë me dashje të asaj çka është një tentativë rishkruarje të historisë me qëllimin e vetëm për të lehtësuar pozicionin e Serbisë në kontekstin e projektit serbo-rus të Ballkanit të Hapur. Refuzimi i dy fishti Edi Ramës për të votuar në Parlamentin Shqiptar dy rezoluta që dënojnë gjenocidin në Bosnjë dhe atë në Kosovë, është prova e dyfisht se Edi Rama po i shërben në mënyrë të verbër një projekti serbo-rus anti-shqiptar. Deklarata e ministrit të jashtëm Sergej Lavrov, sipas të cilit Ballkani i Hapur është një projekt që gëzon mbështetjen e plot të Rusisë, duhet jetë një këmban alarmi për çdo shqiptar dhe Ballkanas mbi rreziqet dhe agjendën e vërtetë të kësaj nisme. I njëjti rrezik vjen edhe nga pjesëmarrja e pajustifikuar dhe rolin e errët në këtë samit të djalit të George Sorosit. Askush nuk e di se me cilin status është ai prezant në të njëjtën tavolinë me kryeministrat e Shqipërisë dhe të Serbisë. Partia Demokratike e Shqipërisë refuzon në mënyrë kategorike çdo projekt që kërkon të zëvendësojë nismën e Berlinit dhe integrimin evropian me projekte që rivendosin hegemoninë ruso-serbe në Ballkan. Partia Demokratike e Shqipërisë rikujton gjithashtu se pavarësia e Kosovës dhe fuqizimi i saj si shteti i pavarur vjen mbi çdo agjendë bashkëpunimi rajonal. Çdo vendimarrje e Edi Ramës që cënon Kosovën në rrugtimin e saj drejt BE-s dhe NATO-s është një vendimarrje antishqiptare. Në këtë drejtim, vijimi normal i procesit Berlinit dhe integrimit evropian për çdo vend të Ballkanit konsiderohet si e vetmja rrugë drejt një të ardhmeje të paqë në Ballkan. Faleminderit.